Edhe 19 ditë pas zjarrit në spitalin e Tetovës, prokuroria është ende në fazën e mbledhjes së dëshmive. Asnjë detaj i hetimit nuk komentohet ose aludohet, edhe pse kanë kaluar gati 3 javë, asnjë raport i vetëm nga ekspertizat të kërkuara nga prokuroria e Tetovës, nga institucionet nuk ka arritur deri tek prokurorët. Prokuroria nuk I shpall zyrtarisht arsyet e hetimit të ngadalt, ndërkohë që dilemat tashmë po përhapen në publik. Nëse raporti mund të publikohet gjatë fushatës elektorale dhe të përdoret politikisht në funksion të aktorëve të caktuar, të cilët, përveç funksioneve të tyre profesionale që I kryejnë, janë të lidhur edhe me partitë që I propozuan ata. Zyrtarisht nga prokuroria thonë se megjithse ka filluar fushata për zgjedhjet lokale, aktivitetet e procedurës parahitimore janë duke vazhduar në mënyrë aktive. Ata hedhin poshtë dyshimet se raporti mbi tragjedinë mund të akuzohet politikisht dhe nuk përjashtojnë mundësinë që pjesë të hetimit të formalizohen gjatë fushatës. Kryerja e procedurave në prokuroritë publike zhvillohen në mënyrë të pavarur, nga zhvillimi I një kohshëm I fushatave zgjedhore në vend. Nëse gjatë procedimit në prokurori mund të ndahet informacioni me publikun në lidhje me cilën do, përfshirë edhe këtë ngjarje në përputhje me ligjin, prokuroria do të informoj publikun, njoftojnë nga prokuroria publike. Prokuroria e Tetovës vazhdon të mbledh dëshmi, ajo dëgjon dëshmitarë, dëshirton dëshmit materiale, dër dëshmit janë dokumentet e projektit nga Banka Botërore dhe Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, të cilat përshqyrtohen nga hetuesit e prokurorisë së krimit të organizuar. As në këtë rast nuk ka pasur përpari. Pikërisht për ndërtimin e spitalit modular në Tetovë, dokumenti thotë se autoritetet lokale dhe drejtorët janë përgjegjës për spitalin. Hetimi prokurorëve duhet të tregojë nëse ka pasur apo jo mbikëqyrje gjatë ndërtimit të spitalit. Spitaleve modulare. Sa I përket mbikëqyrjes, në dokumentet e Bankës Botërore dhe Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale, thuhet se kjo do të shtohet më vonë, por kjo nuk u bë. Spitali modular në Tetovë u dozhë në vetëm pak minuta, duke lënë të pafuqishëm 12 pacientë dhe 2 të afërmit e tyre, të cilët nuk arritën të shpëtonin në kohë dhe vdiqën. Pas zjarrit tragjik, prokuroria lëshoi 2 raporte mbi rrjetën e hetimit, në 24 orët e para pas aksidentit dhe disa ditë më vonë, ku njoftoi se do të kryen ekspertizë elektrik, por që atë herë ka pasur heshtje. Hetimi që u shpall si I shpejtë dhe efikas, tani duket se vetë numëron.